Osman Staffa kreu i degës së Partisë Demokratike të Durrësit në një intervistë të dhënë për televizionin Adrianet ka folur mbi situatën politike në vend dhe kryesisht është ndalur në situatën e vështirë të qytetarëve të Durrësit nga një bashkie keq menaxhuar. Ndërkohë ai ka bërë me dije se kjo parti ndodhet para zgjedhjeve të reja të Forumit të saj Rinor Demokratik, forumi i cili sipas tij ka një shkallë të madhe aderimi nga ana e rinisë dursake. Për sa i përket pyetjes për forumin Rinor, ju bëj me dije dëgjuesve të shikuesve të televizionit tuaj, qytetarët dursak, strukturën e Partisë Demokratike, që Partia Demokratike në qendër po përgatit një udhëzim për të filluar një fushat për zgjedhjet në forumin Rinor. Ftoj rinin dursake, brezin i cili për mua do të sjellë ndryshimet e mëdha dhe duhet marrë përgjegjësinë e ndryshimeve të mëdha, të bëhet pjesë e këtyre zgjedhjeve. Nuk duhet të zgjatem më shumë në këtë pikë sepse i takon pa ardhur udhëzimi i cili do të përcaktojë dhe orientimet përkatëse se si do të operohet dhe veprohet konform edhe në raport me statutin e Partisë Demokratike edhe me strukturat sipas formës së organizimit të Partisë Demokratike Dega Durrës. Staffa ka shprehur keqardhjen e tij për pushtetin lokal, duke cilësuar atë jo si pushtet të zgjedhur, por si pushtet të vjedhur, ku mungojnë politikat e zhvillimit shërbim të qytetarëve dursak dhe të prosperitetit të tyre. Është portalu keq, pas afërsisht 4 muajsh përfundim të zgjedhjeve lokale, ku për hir të vërtetës unë qëndroj prerëzi, mendimin dhe qëndrimin tim që Durrës nuk ka patur zgjedhje, por ka patur vjedhje, ndjehem i keqardhur që konstatimim deklarata ime dhe qëndrimi im sot po kthehen në fakt. Faktet sot janë mëse të plota. Shikoni pak me kujdes se si po keq menaxhohet një institucion i bashkisë, një institucion më i lartë i qytetit, ku pothuajse bashkia sot është inekzistente, qoftë në punët publike, qoftë në punët sociale. Një institucion i bashkisë sot nuk funksionon. Kryetari i bashkisë, shikoni pak me kujdes, pothuajse nga hëna dirë të shtunën, nuk i kalon asë më shumë se një orë kohë në punë. Këtë rëgon që ato të cilet i shërbyen për zgjedhje, sot administrojnë qytetin. E i deklaroj dhe herë se duhet jem i qartë, i prerë në pozicionin kryetar Partisë Demokratike dhe si qytetar. Sot bashkia Durrësit nuk administrohet nga ai person i cili është produkt i votës së vjedhur, por administrohet nga klanet dhe nga interesat e grupeve që sot menaxhojnë qytetin e Durrësit. Luftën e ndezur politike në vend, Staffa ka cilësuar si luftë ndërthurur kurthësh nga partitë në pushtet për SLSI për të qorientuar masat populore nga rënimi ekonomiku e kanë quar vendin. Lufta politike është ndezur sepse ka një motivacion të drejt për drejt, sepse sot mungon politika zhvillimit, politika e prosperitetit në shërbim të qytetarëve dhe në shërbim të shqiptarëve. Kjo është një nga arsyet kryesore. Sot, klasa politike, e cila është klasa qeverise, po flasim për Partinë Socialiste dhe aleatën e saj LSI-n, në pamundësi për të përgjigjur nevojave aktuale të zhvillimit e ekonomisë, ndërthurin kurthe për të çorientuar opinionin publik dhe opozitën. Kjo është një nga arsyet që sot lufta politike duket vërtet tema së ndezur.